Jemi rikthyer sërish me të tjera tema për të diskutuar. Do të fokusohemi tek marrëdhëniet e tensionuara mes dy vendeve, por jo si ato mes Kosovës dhe Serbisë që diskutuam pak më herët, por tek situata politike dhe ajo e luftës tashmë mes Rusisë dhe Ukrainës. Më datë 24 shkurt, Ukraina bëri plot një vit në agresionin e ashpër rus, por për diskutuar më gjërësisht rreth kësaj situate, që në fakt shumë e kanë cilësuar si edhe pragun e luftës së tretë botërore, me mua në studio është eksperti marrëdhënieve ndërkombëtare, zoti Kreshnik Osmani. Përshëndetje, mirë se erdhat. Përshëndetje, mirë se u gjetë. Zoti Osmani, si e gjen ky një vjetor Ukrainën? E gjen më të fortë përballë Rusisë me mbështetjen edhe të perëndimit? Atëherë, fillimisht falënderoj për ftesën. Është një çështje komplekse, të cilën është e nevojshme her pas here t'ia shpjegojmë qytetarëve që të kenë qartë se çfarë është duke ndodhur. Prej një viti tashmë, cari Rusis, Vladimir Putin, me të gjithë doktrinën e tij të re për ngritjen apo rifuqizimin apo ridimensionimin e fuqisë ish bashkimit sovjetik tashmë të Federatës Ruse, ka fshoj rendin botëror, i cili ishte si pas një modulit saktuar prej përfundimit të luftës së ftohtë mes perëndimit dhe ish bashkimit sovjetik, me rënjen e murit Berlinit, kishim një bot një polare të drejtuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës prej rënjes murit Berlinit deri në shkurtin e një viti më parë. Në shkurtin e një viti më parë, Vladimir Putini mori vendim të kafshoj rendin botëror dhe t'i jap fund kësaj situate për të rindërtuar apo ristartuar një rend të ri botëror sipas përfitimit të tij, për të ndryshuar balancat tashmë në një botë jo më një polare të drejtuar nga SBA-t, por edhe me aktor, faktor dhe lojtar të tjerë të ri, të cilët duhet të drejtojnë botën fuqi të reja apo fuqi tashmë në ngritje, siç është Kina e kështu me radhë. E vërteta është se në botë kemi një konflikt të madh, të gjithë shqiptarët duhet ta kuptojnë që ky konflikt nuk është në thelb ndërmjet vetëm Ukrainës dhe Rusisë, por kemi një konflikt të madh, të pashmangshëm, të paevitueshëm, që do të ndodhë shumë shpejt, ndoshta edhe brenda këtij viti, përplasje e pashmangshme ndërmjet SBA-ve dhe Kinës, se kjo botë nuk mban shumë gjela dhe do të vendoset se kush do drejtoj botën. Bota në këtë moment që ne po bëjmë këtë emision bashk, është pa bord drejtues. Bota në këtë moment që ne po bëjmë këtë emision, është pa drejtori, është pa antar të bordit drejtues. Pra, bota është në kaosin që është, për arsye se ajo sot është pa drejtori, është pra, pa bord drejtues. Lufta, agresioni rus ndaj Ukrainës, ju e shihni si... është pjesë e një përplasje më të madhe. Është po e përdor aneks, Kina Rusin pikërisht për të krijuar këtë përplasjen e madhe mes dy kampeve, apo pa jo? Pa diskutim. Amerika, dhe për të shpërfaqur, le të themi... Amerika dhe Kina nuk do të përplasen drejt për s'drejti, sepse shkojmë një përplasje të fort, nukleare, që mund tjetë me pasoja fatale. Por kjo përplasje do të ndodhë një ditë. Pse? Amerikanët e duan Kinën në tryez, që të ulet dhe të merret vesh me ta. Kina tashmë u thot Amerikanëve, unë nuk dua tani të ulem me ju. Do ulem kur të them unë. Nuk është ky momenti për të ulur. Dhe deri në momentin që të vi koha kur këta të ulen dy kaposhat e mëdhej të botës, do të kemi këto përplasje që janë në Ukrainë apo në zonat të tjera të botës, ku se cili nga lojtarët e mdhej është tashmë duke marrë lojtarë të ri tek ana e ti, kampit ti geopolitik, po krijojnë informacionet, se cili... duke ruajtur, pra se cili po ruan aleatët e vjetër dhe po përpiqet që t'i shkull palës tjetër aleat dhe t'ja marrë nga ana e vetë. Presidenti Biden bëri një deklaratë shumë të fort, një mesaj shumë të qartë se Rusia nuk doja dal dot të fitoj mbi Ukrainën. Duhet të jenë Ukrainasit në këtë rast pak më të qetë, marë parasysh faktin që kanë mbështetjen e një superfuqie si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo si e keni lexuar ju mesazhin e tij? Aty do të vi. Lidhur me raportet në teren, tashmë ne kemi 365 ditë, pra një vit të plot nga konflikti. Për të kuptuar si do të shkojë konflikti dhe sa do të zgjas agresioni rus ndaj Ukrainës, na duhet të kuptojmë cila është pika e fortë dhe pika e dobët e Rusisë. Pra,
ku janë pikat e dobta të Rusisë dhe pikat e forta të Rusisë. NATO ka dhënë tashmë mbështetje absolute. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhënë mbështetje të pakursyer. Dhe sigurisht Ukraina është në të drejtën e saj për të qenë një vend i lirë, sovran, i pavarur dhe të fitojë lirinë e saj. Por Rusia nga ana e saj ka tashmë një doktrinë tjetër, është një Rusi tjetër. Rusia e ideologut të Vladimir Putinit, Aleksandr Dugin, është Rusia e madhe, ortodokse, e kthyer tek gjithë kufit e territoreve ku ka qenë Rusia e vjetër. Tashmë, NATO është e vendosur, aleanca anglo-saksone, amerikanët dhe britanikët bashkë me fuqitë e tjera të NATO-s janë të vendosura për të mbështetur Ukrainën deri në fund, thonë, me luftën kundër Rusisë. Ndërkohë Rusia ka mbështetjen e nëndeshme të Kinës dhe të BRICS-it, që është aleanca e vendeve që po krijojnë një pol tjetër ndërkombëtar. Brazili, Kina, Rusia, Afrika e Jugut dhe India. Ky pol po don të përplaset me polin tjetër. Tashmë, për të kuptuar se si do të vijojë ky konflikt ushtarak, ne duhet të përpiqemi të kuptojmë natyrën e sanksioneve të perëndimit dhe çfarë thonë ekspertët e sigurisë dhe të luftës në NATO dhe në Rusi. Rusia ka kokën e saj të financave dhe trurin e saj ekonomik. Është një zonjë operon si më vet zonja që përfaqëson trurin ekonomik të Vladimir Putinit është guvernatorja e Bankës së Rusisë Elvira Nabulina. Ndërsa për ballë saj është një tjetër kokë që vendos për të ardhmen e sanksioneve amerikane është shefja e thesarit amerikan zonja Janet Yellen. Po japin efektin e duhur këto sanksione? Më 22 dhjetor të vitit 2022, Janet Yellen, sekretare e thesarit amerikan, merr vendim se do të shtrëngojmë sanksionet ndaj Rusisë. Kjo është shumë e rëndësishme ta kuptojmë, të lutem ma lejo vetëm 4 minuta që të jetë e qartë rrjedha logjike dhe të jemi të qartë për teleshikuesit. Shefja e thesarit amerikan, zonja Janet Yellen, thot më 22 dhjetor, në 5 dhjetor të vitit 2022, do të vendosim sankcione të reja ndaj Rusisë. Dhe kush guxon të shkel sankcionet, do të përballet me zemëratën amerikane dhe të perëndimit. Cilat ishin sankcionet e reja, të cilat do të hynin në fuqi në 5 shkurt të 2023-shit. Pra kanë hyrë tashmë në fuqi. Është që Bashkimi Evropian të ndaloj tërësisht importin e naftës nga Rusia, prej të cilës ajo kishte shumë vartësi. Gjatë vitit 2022, gjatë gjithë vitit pra të zhvillimit të luftës, Europa ka importuar nga Rusia shumë naftë. Që do të thotë, duke importuar naftë, ka depozituar, ka derdhur para ke arka e Putinit me ato para ai ka financuar luftën. Pa. Bukur shumë. Janet Yellen thot, do të vendosim sankcione të reja. Cilat janë sankcionet? Europa nuk do të marrë më naftë nga Rusia, ndërsa G7-a... Do mund t'ja dilte Europa pa naftë nga Rusia? Aty po të vi, po t'a shpjegoj. G7-a do të marrim naftë, thot, Europa nuk do të marrë naftë nga Rusia, absolutisht, ndërsa vendet e G7-ës nuk do të marrin nën produktet e dizelit. Kishim dy sankcione. Sankcionet e para amerikane ishin që të vendosim çmim tavan të naftës së Rusisë që të mos mundet Putini ta shes më shumë se 60 dollar për fuqi. Okay. Por, më pas, Janet Yellen thot tashmë edhe nën produktet e dizelit nuk do të mund të shiten përvetse me çmim tavan. Europa nuk do të marrë fare, ndërsa G7-a do të marrë me çmim tavan. Sankcionet hynë më 15 shkurt të këtij viti në fuqi. Çfarë thonë studiuesit e luftës dhe ekspertët e ekonomisë botërore dhe të kësaj përplasje?
Në qoftë se Rusia u përball me sanksionet e para, me 22 dhjetor të 2022-shit Putini u rebelua dhe nuk kishte dëshirë të pranonte sanksionet, por nuk e pyeti kush dhe sanksionet u vazhduan dhe Putini u dorëzua. Por pyetja që lind këtu është ajo që ju sapo mbët më parë. Ku e merrte BE-ja naftën dhe ku do ta marr në qoftë se nuk e merr më prej Rusisë? Ajo e merrte prej Hollandës, Amerikës, Emirateve të Bashkuara Arabe dhe Arabisë Saudite. Ndërsa tani kanë hyrë aleatët e Amerikës në loj, kanë rënë dakord me një nxitje të Amerikanëve, tashmë Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Kuwaiti do të plotësojnë nevojat e Bashkimit Evropian për naftë dhe për dizel, atë që e merrte nga Rusia. Por Rusia tashmë që do t'i blokohen tregjet, ku do t'i gjej parat për të financuar luftën, do të thotë që ajo duhet gjej tregjet të tjera për të shitur naftën prej embargove të reja që i kanë vënë Amerikanët dhe BE-ja. Amerika është duke e çuar naftën, Rusia është duke e çuar naftën e saj në Indi. Janet Yellen, sekretarja amerikane e thesarit, tha, do t'a pi e zeza atë që thyen sanksionet. Çfar po bën India? Po merë naftën nga Rusia me të lirë dhe po e transporton atë me anije të cilat e kanë prerë siguracionin nga kompani perëndimore. Po si ka mundësi që kompanit perëndimore presin siguracion për anije të Indis për të transportuar një naftë të sankcionuar? Këtu ekspertët thonë, edhe Europa, edhe Amerika e din që naftën po është çon në Indi, përveç se Afrikën e Veriut dhe në Amerikën Latine, por, Amerikanët dhe Europianët po e mbyllin njërin sy dhe njërin vesh. Sepse e shohin si zgjidhje të momentit. Po pse po e mbyllin njërin sy dhe njërin vesh? Sepse Amerika dhe BE-ja në thelb nuk duan dhe nuk janë të interesuar që të rafshohet përfundimisht sektori i naftës në Rusi. Sepse një rënje e sektorit të naftës në Rusi do të thot shpartalim i tregjeve ndërkombëtare dhe shpartalim i çmimit dhe i bursës, që do të thot që çmimet e naftës do të shkojnë flak dhe kjo do të shpartaloj vet ekonomit e perëndimit. Që do të thot që perëndimi, Amerikanët dhe BE-ja duan të bëjnë një përplasje dhe një shkatrim të komanduar të ekonomisë së Rusisë dhe nuk duan të arënojnë atë përfundimisht. Që do të thot, e përkthyer në terma konkret, para luftës në Ukrainë, Rusia kishte të ardhurë nga shitja e naftës së saj për Bashkimin Evropian dhe për tregjet ndërkombëtare $1 miliard në ditë. Pas sanksioneve të para me vendosjen e çmimit tavan $60 për fuqi, Rusia mundi të arkëtoj në muajt e parë të luftës deri në $680 milion në ditë, pra humbi $400 milion në ditë të ardhurë afërsisht nga të ardhurat e saj prej naftës. Tashmë, me sanksionet e dyta, Janet Yellen dhe thesari amerikan bashkë me sekretaren e energjisë në Bashkimin Evropian thanë që duhet i shtojmë këto sanksione më pesë shkurt në mënyrë që të arrisim presionin ndaj Vladimir Putinit dhe nga $618 milion të ardhura në ditë që ai i merr pas sanksioneve nga nafta, tashmë kjo do ta reduktojë të ardhurat, do t'i reduktoj të ardhurat e Putinit në $518 milion në ditë, çka do thot një përpjekje për të mbytur akoma më tepër ekonominë ruse dhe për të reduktuar fuqinë e saj financiare për të mbështetur makinerinë e luftës në Ukrainë. Në këtë moment, ekspertiza ndërkombëtare thot, indianët po e marrin naftën ruse, që është nafta e diktaturës, po e marrin, po e përdorin për nevojat e brendshme, ndërsa naftën që e përdorte India për vendin e vet, po e rafinon ke rafinerit e veta dhe po e shet në tregjet ndërkombëtare si naftë demokracie. Që do të thot, nafta e Rusisë po del në për tregje, por në përmjet një forme tjetër. Të njëjtën gjë mund të bëjë dhe Ankaraja, Turqia mund të shkojë, mund të marrë naftë nga Putini, me çmim shumë më të lirë se çmimi i tregut, naftën e rafinuar në Turqi mund ta nxjerrë në tregjet ndërkombëtare me çmimin e tregut. Zoti Osmani. Dhe kjo do të thotë. Se jemi në fund. A është po? Po e mbri, po konkludoj. Çfarë thon ekspertët e Pentagonit për luftën në Ukrainë? Ata thon, kur shohim këtë lloj skeme të sanksioneve,
Ne kuptojmë, thon ekspertët e departamentit të Pentagonit, pra ekspertët ushtarak, generali Milley, Mark Milley në Pentagon thot, kjo skem sankcionesh na tregon se Putini do të ketë fuqi ende që ta financoj luftën. Që do të thot, lufta do të zgjas deri në një drejtim të paditur dhe deri në një afat kohor të panjohur. Kështu që i ftojmë thot palët që të meren vesh. Ne tashmë për të konkluduar mund të themi se të gjithë faktori ndërkombëtar, perëndimor, NATO dhe lindja, janë të vetëdijshëm se mundësit për një paqe dhe stabilitet afatgjat ndërmjet Rusisë dhe Ukrainës tashmë janë plotësisht të zbehta. Kështu që të gjithë faktorët po përpiqen që të ndikojnë që të kemi një armë pushim afatgjat që të shpëtojmë jetë njerëzish nga të dyja palët. Kjo është panorama në termat përgjithshëm dhe në vijat e shkurtër. Pra, Amerika dhe Perëndimi bashkë me NATO-n janë të vetëdijshëm se në këtë moment, pra deri në këtë moment, lufta nuk është e parashikueshme se deri në cilin afat kohor do të zgjas. Pikrisht për arsye të skemës së financimit të Putinit për makinerinë ruse të luftës. Zotë Osmani, ju falenderoj shumë për gjithë këtë panoram që ofruat për Euronews. Do të kemi mundësi ndoshta edhe në vijim, duke qënë se bët një parashikim afatgjatë edhe ju të vijimit kësaj lufte, të kemi tjera komunikime. Falenderit. Falenderit ju, unë ju kërkoj në diesë, kjo është një temë shumë e gjerë. Shumë e gjerë, drejt. Nuk mund të zaurohet në pak minuta. Falenderit. Mirë, do të shkëputemi për pak minuta publicitet dhe do të rikthehemi sërish me tjera informacione për trajtuar.